Përshëndetje nxënës. Sot së bashku me mësuesen do të punojmë modelin e një diktimi. Duke qenë se gjatë kësaj periudhe ne kemi punuar fjalitë e përbëra me në renditje, ligjëratën e drejtë, ligjëratën e shdrejtë, tema e diktimit do të lidhet pikërisht me drejtëshkrimin e fjalive të përbëra me në renditje, pra me përdorimin e presjes pranë këtyre fjalive, si dhe me drejtëshkrimin e ligjëratës së drejtë. Fillimisht do të rikujtojmë mësuesen njëri që kemi marrë në lidhje me diktimin. Çfarë është diktimi? Diktimi është një teknik që përdoret për zhvillimin e aftësive drejtëshkrimore dhe të pikësimit. Diktimet mund të planifikojnë dhe mund të realizojnë në orë të veçanta ose në një pjesë të orës mësimore, duke patur parasysh drejtëshkrimin e shenjave të pikësimit ose të gramatikës. Për shembull, përshtatja e foljes me kryefjalën, rendi i fjalëve në fjali e të tjerë. Llojet e diktimit, prezantojmë llojet e diktimit të cilat ju shpeshherë i zhvilloni gjatë orëve të gjuhës shqipe me mësueset tuaja. Diktimi me kopjim. Jepet një tekst ku mungojnë fjalë apo grupe fjalësh që lidhen me një çështje drejtëshkrimore ose pikësim. Ju gjatë kopimit, mund t'i plotësoni vendet bosh, ose të prisni leximin e tekstit nga mësuesi apo mësuesja juaj. Diktim me paralajmërim. Një nga format e këtij diktimi është rasti kur ju njiheni me tekstin që do të shkruani, pra njiheni me tekstin para zhvillimit të diktimit, në mënyrë që ta lexoni paraprakisht dhe ta njihni atë. Vetë diktimi, si realizohet vetë diktimi, se cili prej jush mund të mësoj një pjesë përmendsh, e cila mund të jetë një poezi apo një prozë. Një nga këto pjesë mund të shërbej pikërisht për diktim. Duhet të përzgjidhen për diktim pjesë në të cilat gjejnë mbështetje, rregullat drejtëshkrimore dhe rregullat e pikësimit që ju keni mësuar në një grup temash të caktuara, pra në temat e drejtëshkrimit. Para se ju të shkruani diktimin, duhet ta lexoni me vëmendje pjesën që keni mësuar përmendsh, në mënyrë që të krijoni një njohje sa më të mirë të tekstit, pra të formës gjuhësore të tekstit të cilat ju do ta rishkruani. Sugjerohet që për nxënësit e klasës së 8, pra për ju nxënës, diktimi të përmbajë afërsisht rreth 180 fjalë. Diktim me kopjim. Kemi zgjedhur për këtë orë mësimore një diktim me kopjim. Qortoni gabimet në përdorimin e shenjave të pikësimit. Pra, sqaruam edhe në fillim të orës mësimore që ky diktim do të përqendrohet në dy çështje kryesore: përdorimin e presjes pranë fjalive të përbëra me nën renditje dhe shenjat e pikësimit në ligjëratën e drejtë. Kriteri vlerësimit. Çfarë kriteri vlerësimi do të përdorim në këtë diktim? Në këtë diktim mund të vendosni bashkë me mësuesit tuaj një kriter vlerësimi 2 ose 3 gabime një not. Kemi zgjedhur një fragment të shkurtër. Keni kujdes gjatë leximit të këtij fragmenti që të përdorni drejt shenjat e pikësimit, pra presjen tek fjalitë e përbëra me në renditje dhe shenjat e pikësimit në ligjëratën e drejtë. Më ndiqni me vëmendje. Igli kujton mbi këtë lartësi ishe 100% i rrezikuar. Pak ditë para se të ngjiteshim, ne ishin zhdukur 30 persona dhe udhërrëfyesi na e bëri të qartë ende pa u nisur. Vështirësitë në frymëmarrje dhe përshtjellimet e stomakut do ta vini në dilemë iglin e deteve, sepse në ato ditë të para, përveç se do të mallkonte veten që i kishte hyrë një çmendurie të tillë, shpesh do të mendonte edhe të kthehej mbrapsht. Tek e fundit, ai ishte një zhytës dhe nuk ishte alpinist. Ditën vazhdon të tregoj igli, ishte shumë vap, ndërsa natën bënte shumë ftohtë. Kur u ngjitëm në lartësi të mëdha, temperatura arriti edhe minus 30 gradë. Ditët e para, mendoja të tërhiqesha, por në fund të çdo dite ndërroja mendje. Kur ishte rrugës për në Itali në aeroportin e Rinasit, ikli kishte bler edhe një flamur shqiptar, të cilin e mbante përpara.
sepse si pas planit që kishte bërë, do të valviste me të mbëritur në destinacion. Dhe me destinacion kuptohej lartësia 5400 metra, një kufi që do të mbërinte ditën e 9 udhëtimit, I cili do t'i linte vendin aventurës së dytë, zbritjes nga Tibeti dhe ngjitjes në malin Anapurna. Kësa here ishte me letë, sepse provën e parë e kishte kaluar në Everest. E ndërsa tregon fotot, I glishton se kjo nuk më ka bërë të ndryshoj mendje. Me zdetit dhe malit, I preferuari im, vazhdon të mbetet deti. Ky ishte teksti I diktimit, gjatë të cilit ju vutrej që ne nuk kemi përdorur asnjë shenjë piksimi me përjashtim të pikës. Pra, pasi t'i riktheni dhe njerë diktimit, vendosni presjet të fjalit e përbëra me në renditje dhe shenjat e pikësimit në ligjëratën e drejtë. Teksti I diktimit është marrë nga reportazhi Shqiptari I Everestit, shkruar nga Alida Cena, kushtuar Igli Pustinës. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru takofshim në orën e ardhshme.